Trajneri i kombëtarë Suisën Alban Bushi ka shpallur sot listën me futbollistët e grumbulluar për dy ndeshjet e radhës kundër Francës për miqësorën e 5 shtatorit dhe kundër Austrisë për eliminatorët e Europianit. Në listën me 23 futbollist bien në sy rikthimet e disa lojtarëve si Gentian Selmani që së fundmi është transferuar në Turqi, Armando Broja që luan me të rinjtë e Chelsea-t, si dhe Lindon Celaj i cili është pjesë e Adventes. Për para sfidave, trajneri Bush është shfaqur optimist për futbolistët që kanë në dispozicion. Trajneri e shumë këta lojtarë donde të kishte në ekip të radhë, por një bashkëpunim me ne, me drejtorinë e ekipit kombëtare, menduam që të marrim dhe ne disa mësueshorë që kemi për këto dy ndeshje të radhës, Francën dhe Austrinë, dhe mbasi në të ardhmen do të jenë pjesë e rejes 2-3 mësueshorë apo edhe 4 mësueshorë. Bushi më tej u shpreh se Franca është një kundërshtar shumë i fortë, ndaj të cilëve nuk mund të pretendohet shumë. Por për sfidën me Austrinë, e cila vlen për eliminatorët, trajneri u 21-shave u shpreh se duhet fituar me patjetër. Ndeshja me Austrinë është diçka tjetër, është ndeshje kualifikuese, ku ne duam të marrim 3 pikë, domethënë do të mundohemi ta marrim 3 pikë sepse na nxjerrja shkloi nëse ne nuk marrim 3 pikë në ndeshjen, ne jemi jashtë loje për të kualifikuar zënë vendin e parë ose të dytë në këtë grup. Kështu do të mundohemi. E dimë Austrinë që ka ekip shumë fort, ekip shumë të mirë. Ka pothuajse 5-6 lojtarë që i ka pasur te U21-shi që kanë luajtur në Italinë 96, që i ka pasur në Itali në kanalin evropian, ata i kanë gjirin e saj, ne kemi marrë listën e Austrisë. Kanë ekip fort, por gjithsesi kemi provuar që ne kemi, do të thënë, të saj që jemi ndeshur me lojtarë, do të thënë me ekipet forta, ne kemi treguar që ne mund të bëjmë futboll të mirë, mund të shënojmë shumë gola, me pak kujdes duhet të përmirësohemi në ato minutat e fundit që ta kalojmë. Shqipëria renditet në grupin 3 të eliminatorëve dhe aktualisht mban vendin e 3 me 2 pikë pas 3 ndeshjeve.